përpara kur po fliste ju zoti Gurra, isa po më tregonte ke çfarë ke në dorë, që ta shpjegosh se pashë duhet të më thojë diçka. Po, është ligji themeltar i Republikës së Shqipërisë, është kushtetuta, e cila pra është kushtetuta, e cila sapo hapet, sapo hapet, domethënë nga një lexim krejt i thjeshtë, pra nuk duhet të jesh konstitucionalist. Se them tregoje për ta kujtuar, ëh, po, se pra nuk duhet të jesh konstitucionalist për t'i lexuar ca ne, ëh, sepse janë shumë të qarta. Ku do ndalesh? Se keni nënvizuar disa. Do ndalemi te do janë shumë nene që bien ndesh me këtë që thot Rama, por unë më lejo të lexoj vetëm pak, pra ajo që është thelbi. Pra është neni par pika 2 e cila thotë që Republika e Shqipërisë është shtet unitar dhe i pandashëm. Pra, Republika e Shqipërisë me këto territori që është aktualisht nuk mund të ndahet dhe duhet ta kuptojmë sepse është edhe pjesa historike. Pra, ndër profesorë drejtues kushtetuese, kështu që po, pra lufta, do një komend, lufta e parë botërore dhe lufta e dytë botërore një ndarë arsye që ka nisur kanë qenë suvereniteti i vendeve. Për të kaluar tek neni numër 2 që suvereniteti i Republikës së Shqipërisë i përket popullit. Çfarë do thotë suverenitet për ta për teleshikuesit? Pra, Kosova ndodhet sot në konflikte me Serbinë. Një ndër arsyet kryesore është shtrirja e suverenitetit të Republikës Kosovës në veri. Pra, që me ardhen Albin Kurtit, ai ka marrë disa vendime për ta shtrirë suverenitetin dhe në veri, sepse deri para pak vitesh, policia e Kosovës nuk hynte dot në veri, pra që ishte një suverenitet i copëzuar për mendimin tim. Pra, sepse unë jam student i shkencave politike dhe i kemi mësur këto koncepte, janë baza e hyrjeve në shkenca politike. Pra, nuk mundet ti të që shtetin tënd t'ja japësh sovranitetin aq më pak një shteti tjetër. Dhe pa, ja është Italisani zoti Rama dhe dëgjove çfarë tha Zhaku? Jo, ja ka dhënë Italista me atë çfarë po bëni gjallë, ata për kampet e emigrantëve. Ai është një vendim edhe me vendosjen e armatimeve në vende të ndryshme, edhe ajo është kjele sovranitetit është. Me gjitha të, ajo është puna është duket që është një hal, në hal të madhë. Do me thënë kjo është një zgjidhje për të shpëtuar vetën dhe të tjerë. E trajton territorin, po thoshte Elena si pron personal. Fati çfarë mburi për shtypit e postimi yt, Elena, se dua të lexoj pak nga statuset që keni bërë gjithë ju. Elena shkruan, bravo baba Mondit, se Bektashit kanë dhënë jetën për këtë copat dhe besoj kjo ka qenë deklarata jote pasi e dha baba Mondi, se shikoj dhe orën ku e ke postuar. Sa i thotë që nuk është ideja ime, është ideja Edi Ramës. Këto çmendurira, thotë Elena Kocaqi në Facebook, i bën kryeministri vendit, këshilltarit e të cilit, duhet të tregojnë atij se ai mund të përfundoj në burg. Sepse zoti Rama mund të përfundoj në burg nëse nis. E tha edhe zoti Myziraj. Neni 1.2 kushtetutës për unitetin coptimi, do me nuk lejohet. Në asnjë mënyrë coptimi i vendit. Foli për sovranitetin, po ke pikën 3 kushtetutës që ka pavarësia, tërësia territoriale e vendit, pra është antikushtetutës, duke pranuar gjykata kushtetutëse njëherë. Kjo është e padiskutueshme. Kushtetuta nuk mund të ndryshojnë, se në momentin që të ndryshon kushtetutën, bie ndesh në këtë pikë me pothuajse me gjithë faktorin ndërkombëtar, se nuk lejon kushtu të bësh të tilla aventura. Nga ana tjetër ti ke disa nene në dhe kodin penal për dorëzim territori dhe për cënimin e territorit, të cilat shkojnë deri në burgin Prieçëm. Dhe në Prieçëm, po, nga 15 vjet deri në burgin Prieçëm. Pra kështu e ka kodi penal. Tani, më fal, këto janë gjëra shumë serioze. Unë nuk e di se din këta që cënimi i integritetit territorial, po cënimi i integritetit territorial ka disa lëre kodi penal, po ti mbledhësh bashkë, është një nga veprat më të rënda penale që mund të ekzistojë në historinë botërore dhe në historinë e njerëzimit dhe në aktualisht në të gjithë sistemet juridike botërore dhe në Shqipëri. Të ka revoltuar Elena se çfarë revolt, por kjo është skandal nga pikpamja juridike dhe nga pikpamja e krimit shtetit të tjetër. Është skandal. Nuk mund të thotë kryeministri i vendit unë dorëzoj territorin e vendit tim, a e kuptoni ju? Çfarë është kjo? Unë nuk e di ai bën këto se kupton apo s'kupton. Unë kuptoj që mendoj se është një rand kusht të ligjit. Elena ta bëi pyetje. Po, Zhaku, thotë që kryeministri e kontrollon, thotë nuk ka pse dëgjoj dhe ta di. Unë e kuptoj që kryeministri ti duket vetja si pronari i Shqipërisë, sepse edhe me hapjen e kampeve vjen Meloni këtu, merr këtë lolon ton e gënjen ku di un, edhe shkon i çon kampet, çu duhen kampet e italismo. Pse problemi i italismit këtu? Ka qenë thjesht kryeministri e marr Melonin bashkë me gjithatë dhe me Ramën dhe i marr qendrim me PZL-t, shkojnë Itali me atje ku e kanë hallet e problemet e tyre. Pse çka mun këtu me pse duhet vuaj popull shqiptar problemet e të tjerëve? Se nuk është herë e parë që e bën ky zotria këtë gjë muj. Ky po e trajton Shqipërinë si pron personale. Zotri, Shqipëria nuk është prona e Tiranës, është interes ndërkombëtar i jashtëzakonshëm.
Këtu nëse e kalon në Tiranë, e kalon për ca qetësira të vogla, por nëse ti prek një proteste fuqishme në territoriale pavarësinë dhe integritetin e Shqipërisë, ti ke prekur interesin e shumë fuqive të mëdha këtu në rajon që nuk të lejojnë. Mundon protesta, thot Zhaku, e dëgjove? Dëshimi vetë. Po jo, nuk e bën ai, nuk shkon kjo në tej sepse prokuroria ka procedim penal ndaj kryeministrit, edhe gjykata kushtetuese ja poshtë shashkat atij për të hequr mendjen nga ndonjë hall tjetër. Kto janë thjesht dhe vetëm për të matur pulsin e opinionit publik, dale, bëhet kjo që të... Pati reagime, Elena, si ti